Po, Shqipëria sepse... ka si si shtet e gjitha si do të jetë në këtë val të rëndësishme. Dëgjoj, Shqipëria është shigjetari dhe është Saturni në shenjën e peshqve, kështu që do të kemi dhe disa shqetësime, disa pengesa, disa probleme, por unë besoj që zhvillimet dhe vendimet më nuk i merr as Shqipëria, as shtetet e vogla, ose shtetet disi të mdhaja. Në i marrën. Kemi kaluar në globalizëm. Dhe do të futemi akoma më tej në globalizëm, sepse më dhe tani shkas për të thonë diçka tjetër, që kalon dhe Plutoni në shenjën e ujorit në datën 20 janar, do të sjellë ndryshime në teknologjinë. Pra futemi në epokën e teknologjisë dhe në epokën e shkencave.